Përshëndetje të ndëruar shikues, mirë se vini prap në emisionin Delikatistë në emisionin e pasdites. Sot kemi përgatit një gjell prap të letë, po mundohem gjellat shpejta dhe të leta, pasi këto ditit janë festive edhe dikush ka punë, jeni lodhë për përgatitjeve të shumëta, atëherë po mundohem sa ma letë dhe sa ma thjesht me shku këto ditë. Këto kemi disa perime, do të thonë me kofshat pulës, që do të bëjmë një pjekurin, kështu të me thonë, që këtë bëhen në furë, nuk kena asë me zi, asë me pokërgje, për pas një salë që dohet pak me blu, për ndryshe gjitha vetëm të pësim furë edhe mu pjek. Kemi një salë së barbecue që bëhet prej sweet chili, është një salë sweet chili që dhe në gjindjet mu ble në përdyqane, por në qofë se nuk gjindjet, atëherë këtë salë që kam pregadit vetëm me specat kush të djekst, specat kush të djekst që dhe zihën, bluhën si kur ajvarit, edhe zihën me sheqer. Pra edhe kur gjëma shumë, vetëm spec i djekst i cilë zihën me sheqer, edhe eventualisht mund dhe të mu trash më dojnë një shesten që ofse është shumë i hull. Për ndryshe gjindet, sweet chili është një salt e ëmbël dhe e djekst që gjindet më bli. Pra kemi pa honë për ku, këtu kemi sweet chili edhe ketchup. Këtu kam peqeli pak, se përbën zhurën për lidhje. Më thonë sweet chili, ketchup, soja, një soja salt. Besaj që gjithë e dinë se qka është soja salza. Pra, soja. Që kumrani letër. Ka dhull kë letër se. Okej. Kemi thelb hudrës, që i gjujme ati mrena, edhe gjengjefil. Pra, gjengjefilin e qërojmë. Në qitha anët, zbën me alona spa kelkur, pra edhe me prej mirë, se është pak i fort zinxhefili edhe blenderi pak e ka fështirë pastaj me të soptu këto mirë, kështë që është mirë mi andihmu pak me dorë. Pra zinxhefil edhe dhe limon, ja shtrydhim dhe limon, një gjysë limon njështë e komune, pa për receptur i shkrujnë ato recepturat, se në këto nuk bëj zakonisht sa është në receptur, receptur mundohemi me japë gjithmon për 4 persona, andaj në këto ja për 7 jaso recepturës, po si dhe qëtjet, recetat mund t'i gjeni gjithësësi edhe në ekran, po edhe në faqet tona në Delikatis, në Facebook edhe në Instagram. Pra kjo këtë bluhët sa. Pra i bluhëm ato që mu bluhë do të thotë gjengjefile dhe hudra. Këtu kemi brokoli edhe lulli lakër, unë i kom marrë kështu të ngrita, edhe se është problemi marrë të ngrita, banë, nuk është kur farë problemi, banë edhe të ngrita mi marrë, po qëfë se dënim normalisht që ka një herë ma mirë është mi marrë të freskë ta. Pra këto kofshat, vetëm i lymë kështu në salcë. Edhe këto vetë se kina mishtim furë këto, kjo soja dhe të të ka krypën e duhur, nuk ka nevoj me qitë kryp kësoj, se soja është këgja e gjelpt, kështë që kërë bëhët me ato bëhët si të taman, edhe karotat, unë pi prej kështë pak matë më loja, pi përzim njëherë bashkëtë, pasta i fishtojmë atje. Kemi domatet, cëllat nuk i prejmë copa shumë të vugla, se kanë me hinfur, atër vestëm në 4 pjesë.
edhe disa patate po më duket se do t'i pas. Po, këtu kam patate treja të qeruara. Përse pipri, me qëllim pak pi të sopë ma të mloja. Se, të vetëm se kanë më pjek pastaj kejt edhe qip. Njejt qipën e madhe. Një krypos. Nejse, së është kryp, kjo e biber. Po, qesim kryp, biber. Edhe pak prej kësaj salsës. Edhe veç përzihen, kur gjë ma shumë. Qitën të psi. Futën fur. E pastrojmë venin. Ullëm pushojmë, rrim një gjysë ore qësë se si shkon këtë se derit pjekën pulla dhe perimet, edhe na po pushojmë edhe po presim derit sot pjekën dhe rikëthejmë i prapë për sëri. Dhe qumshtoria Drena prodhon lojrat të ndryshme të djathrave, shmënd, ajran, jogurt e tjerë. Janë produkte vendore të freskëta dhe 100% naturale. Kariga dhe tavolinat e Elnor janë unike në formë dhe dizajn, të punuara me stil dhe inovacion. Kualiteti e bukura dhe stili kanë vetëm një emër, Elnor dhe Ukaj. E janë i dhe binduni me kualitet të garantuar. Në kohën kur të gjithë brengosëshim për kualitetin e gjërave ushqimore, babai ndërtoi fermën e tij të pulave, duke i rritur ato me kujdes e dashuri, duke ushqyer ato me ushqim të freskët e natyral. Në një ambient të pastër dhe ekologjik, duke i sjellë me dashuri të gjitha produktet e pulës, nga familja ime për familjen tuaj. Konsoni. Pra të ndërruar shikus, jemi rikthyer përsëri dhe në furr i kemi kofshat e pulës me perime dhe tani do t'i nxjerrim të shihni se si duken ato. Pra, kjo është ajo që pikërisht kam dashur më arrit këtë ngjyrën e të pjeknes. Kjo nuk është e djegne, por kjo salca barbecue, do të thot, e ka një farë efekti që i nxin pak ma shumë mishnat, edhe përse ta dhe është barbecue, se barbecue i bjen, dhe më thonë ngrill, diçka që është ngrill dhe që është e djegni. Mirë, pra, kur gjë kjo është, thamë, një ushqim shumë i thjesht, janë perime, do të thot, të pjekura vetëm në furë, pa zi, pa fërgu, pa bo kurgjë, pra këto tash vetëm i përzi një kështët, edhe smetet asë i tjetër vetëm mi servu. Me pull. Që edhe këto karotat, dhe thot, janë shumë të mira. Janë shumë të pashme. Pra, nërsa edhe këtë salsën, prap mundeni me shtu kështët për mi. Edhe perime, edhe mi pull.
kjo është pak e ambël, është pak e djekst, dhe gjithashtë është pak e njelë. Edhe plus kur t'i vjen gjengjefili e hudra, ka shije t'hatashme për ndryshe, mos hezitoni me provu, unë ju uroj ditë të këndshme edhe shihemi prapë nesër.